Zoti Shejaj tani, shiko sa, keni marrë 2 mandate në Tiranë. Si e konsideroni këtë rezultat? Ju në fakt keni deklaruar shpesh se kishit të pritshmëri edhe për të siguruar grup parlamentar. E thatë disa këtë dhe bëtë përpjekje dhe mirë betë. Po, mos ishin në vendin ku ne jetojmë dhe në gjendjen ku jemi, mos ishin ambicjet më të mëdha se mundësit. Se pavarësisht se votojmë në partisë mundësiare. Edhe ndodhë që s'janë mundësit, e kupton? Në vendin ku jetojmë, se mundësit e tua mund kënë qenë. Pritshmërit janë gjithmonë të mëdhaja se... Sigurisht ne të gjithë, unë të paktën, po dhe bashkëthemeluesit e partisë mundësia, kemi vënë një target që duhet të jetë qartësisht ambicios. Ne kishim pritshmëri, kishim një objektiv shumë të lartë, sepse nuk ishte lehtë. Pastaj, në kalimin e ditëve kishit perceptim që i kishit mundësit e votave. Kishte, perceptimi është perceptim, po që le të themi që kishim një pritshmëri të lartë që mund të arrinte de facto në një grup parlamentar, nuk ishte e pamundur, nëse ne do kishim marrë, le të themi, 10% të votave sa dhe ishte qëllimi ynë fillestar, për 7 mandate nuk ishin të pamundura për të marrë. Që do thoshte 4 në Tiranë dhe 3 në qarqe tjera jashtë Tiranës. Pritshmëria mesatare ishte, le themi, 7 apo 8%, që sigurisht ishte numër më i ulët, e pastaj ishte edhe pritshmëria minimale, që është në fakt korrespondon me rezultatin që ne morëm, 2 mandate në Tiranë dhe asnjë mandat jashtë Tiranës, sepse ky është zgjedhor. Por sigurisht nëse ne krahasojmë këtë rezultat me pritshmëritë që kishin të tjerët, që kishin analistët, që kishin komentatorët e politikës së përditshme, ky do ishte një rezultat shumë i mirë. Por në krahasim me pritshmëritë tona, në fakt, është minimumi që ne prisnim. Nuk mendoni se një rol të rëndësishëm të ju luajti edhe sistemi? Sistemi sigurisht, sistemi elektoral, sistemi elektoral është ndërtuar për të penguar partitë e reja. Është menduar dhe është ndërtuar si në përmjet proporcionalit rajonal. Sistem ka filluar në vitin 2008, ku Ilir Meta më kujtojë të kaloj në një grevurie në parlament, dhe më pas u pasurua si sistem për të mbretëruar 2 partitë e mëdha. Është një sistem që është ndërtuar për të penguar partitë e reja. Kjo s'ka asnjë dyshim. Por kjo është vështirësia më e madhe në fakt për çdo parti të re të sapo krijuar. Vështirësia më e madhe është të hysh në parlament. Ne kemi hyrë në parlament me 2 deputet, kemi marrë vota kryesisht në zonat urbane dhe në zona që mbahen për zona ku votuesit votojnë majtas kryesisht. Dhe mendojmë që është një fillim inkurajues. Nuk është ajo që ne prisnim më shumë, por është një rezultat inkurajues. Tani, çfarë do të bëni tani? A është për ju ky një rezultat që ju jep legjitimitet për të ndërtuar një alternativë më të madhe? Apo ju dhe Erald Kapri thjesht do të jeni 2 deputet më shumë në parlamentin e Shqipërisë, siç edhe ndodh rëndom, e kupton? Kjo varet nga çfarë do bëjnë me këto. Jemi të qartë agron, lufta që bëjnë 2 forcat e mëdha, jo vetëm 2 forcat e mëdha, për të shyrë të tjerë të vejgjit, siç e tham, por ndërkohë dhe ne, unë që po të flas ty, popullata jonë, domethënë përgjithësi, ka prirjen e polarizimit. Për shembull, 40 orët e fundit ju humni shumë më shumë se sa do t'ju votonin pak ditë më përpara. Ndodh kjo rëndom për shkak të polarizimit dhe ky popull jemi ne tani, se duhet të bëjmë edhe llogaritë të këtij lloji. Pra, çfarë ju keni idenë një alternativë më të madhe apo mbijeton aty? Siç ke mbijetuar në Partinë Demokratike, kupton? Pavarësisht se ke dashur të bësh më shumë. E kam thënë që ditën e parë. Ky është një projekt politik afatgjatë dhe hyrja në parlament është hapi i parë. Nuk ka dyshim që nga këtu fillon ne këtë patëm mundësi të bënim në këto 10 muaj, mund të kishim bërë më shumë, por sigurisht është një rezultat inkurajues, le të themi. Dhe ky është vetëm fillimi. Se çfarë do bëjmë me këto 2 mandate, unë sigurisht mund të them shumë gjëra, por që qytetarët shqiptar do kenë mundësi në 4 vite të ardhshme të na gjykojnë dhe të na vlerësojnë, se do vinë prapë zgjedhje, dhe të na vlerësojnë për punën që do bëjmë. Çfarë kam bërë unë vetëm në parlament, e ke ndjekur, qytetarët shqiptar kanë patur mundësinë të më ndjekin dhe të më vlerësojnë,
sepse rezultati që kemi marrë në këto zgjedhje është edhe pasojë e punës që unë kam bërë ato 8 vjet në parlament. Çfarë kam bërë në parlament, çfarë kam bërë në Partinë Demokratike ku isha, sa punova për të dhënë kontributin tim që forca politike ku unë isha të bëj më besueshme dhe kontributi që unë dhash që opozita të bëj më besueshme duke bërë një opozitë vërtet në parlament. Tani, pavarësisht se Partia Demokratike ka marrë rezultat tmerrsisht të dobët, duke i humbur thellësisht zgjedhjet, ajo është konfirmuar si opozitë e vendit. Si e vlerësoni ju rezultatin e tyre dhe a ka ndonjë mundësi bashkëpunimi tuajnë me Partinë Demokratike? Tani, kur je në opozit, ka vetëm një bashkëpunim. Bashkëpunimi është në opozit. Do t'i detyra jonë e gjithë është me tepër tani që Partia Socialiste ka marrë 83 mandate, është vetëm opozita. Kështu që secili duke bërë opozitën e vet, do në një farë mënyrë është në të njëjtën anë shkundër majorancës. Prezenca jonë me votat e Partisë Mundësia është thjesht e pasuron, mendoj unë, opozitën, me 2 deputetë të cilët duhet tregojnë me punë, me fakte, me angazhim në opozit, që ka merituar votën dhe besimin e qytetarëve shqiptarë. Tani, opozita, e thamë, nuk e pranon edhe këtë pyetje kam unë dhe pastaj ndryn kolegët, por ndoshta këtu fillon, edhe një debati Ta bëjmë interesant. Që bëhet interesant, opozita nuk e pranon rezultatin e zgjedhjeve dhe thot se ato janë vjedhur. Në fakt ishte një gjë shumë e pritshme. Kjo deklarat. Që do i vidhin apo që do të deklaroj? Deklarat. Jo, se ka vende kur nuk thuhet, për shembull nuk thuhet në Shkodër që janë vjedhur, në Lezhë që janë vjedhur. Ose për shembull nuk e kanë vjedhur votat Joridet Tabakut. Ose nuk e kanë vjedhur ose ja kanë vjedhur Ali Mehmetit, po brenda vetes më shumë ndoshta. 16.000 ca vota që kanë marrë. Nëse kjo është një gjë shumë e diskutueshme dhe domethënë të kontestueshme kanë qenë gjërat dhe zgjedhjet që pas vitit në 94 e këtej. Dhe se kanë ardhur dhe duke u ngritur dhe në art kjo gjë. Tani ti ç'mendoni për këtë pretendim ju? Tani, unë mendoj që a ju kanë vjedhur që ne kemi... Së pari, a ju kanë vjedhur ju? Vjedhja e votave është një shprehje. Kur flitet për vjedhje votash, flitet besoj unë për një garë e pabarabartë. Është manipulim ose garë e pabarabartë. Të gjitha fenomenet që kanë ndikuar negativisht në zgjedhje të drejta, që kanë ekzistuar përpara ekzistojnë edhe sot. Blerja e votës, presioni mbi administratën, kapja e ekonomisë, ndikimi ose kapja e medjave, janë gjithë edhe shumë të tjerë, janë fenomene që sigurisht kanë ndikuar në krijimin e një situate ku gara elektorale ishte absolutisht e pabarabartë. Ne ishim të vetëdijshëm që hynim në një garë të tillë, është e pamohueshme që kjo gjë ka ndodhur, dhe sigurisht duhet ta ngrëmë zërin për këtë gjë. Tani të thuash është një gjë që janë vjedhur, si janë vjedhur? Është vjedhur kutia. Ajo që ne duhet të bëjmë si opozit, është të flasim për fenomenet që kanë bërë dhe e kanë kthyer nga një anë këtë sistem elektoral, këto zgjedhje, siç e kam thënë edhe herë tjetër në këtë studio dhe në studiot e tjera, praktikisht mund të themi që rotacioni politik në Shqipëri është bërë jashtëzakonisht shumë i vështirë, sepse kush është në pushtet e përdor pushtetin për ta bërë këtë gjë të pamundur, ose pothuajse të pamundur. Por ky mund të jetë edhe një alibi për gjithë ato forca politike që janë opozit, të cilat as nuk e marrin mundimin fare që të ndryshojnë, të fitojnë, të bëjnë më të besueshme, të fitojnë besimin e qytetarëve, sepse kanë gjithmonë kartën e regjimit dhe në fakt nuk kemi shumë larg një regjimi, apo të padrejtësive që ne dim që ndodhin në zgjedhjet dhe kanë ndodhur gjithmonë, po ndodhin dhe ka gjasa që ndodhin, vazhdimisht të ndodhin. Pra, ju nuk dole të bërtesit një gjithë të tillë, që zgjedhjet janë vjedhur të gjithë. Ju personalisht për shembull partinë tuaj, te partia juaj, te votuesit tuaj, te komisionerët se ju nxorët njerëz që kontrollojnë të zgjedhje. Ju çfarë konstatuat? Nëse ti më pyet, Agron, ju keni garuar në kushtet barabarta
Ti do të thuash jo. Jo. Agron, janë vjedhur votat e partisë Mundësia nga kutia? Po? Përgjigja është jo. Ja. Votat e partisë Mundësia nga kutia nuk janë vjedhur. Kjo nuk do të thotë që ne kemi garuar kundër partisë në pushtet në të njëjtat kushte. Përkundrazi, mund të rrim këtu tër darkën dhe bëjmë një listë me të gjitha instrumentet që janë përdorur nga majoranca për ta bërë për t'i garantuar majorancës një fitore me 83 mandate si ç'dodhi.